kemi arritur shumë gjëra. Kemi hequr gardhet në çdo cep të Shqipërisë. Nuk ka më gardhe, populli po ngrihet. Na ka ngel vetëm gardi parlamenti për të hequr. Të dashur shqiptar, para se të flasim për Zvornecin, për Sazanin, le të flasim për Shqipërinë e vërtet. Për Shqipërinë ku të rinjt punojnë gjithë ditën dhe prap nuk blejnë dot i shtëpi. Për të rinjt ku një çift i ri nuk guxon të bëjë fëmijë se nuk ja del dot deri në fund muaj. Le të flasim për nënat dhe baballarët tanë që numërojnë ato që ndarkat dhe nuk u del pensioni as për ilaçe. Po nënat dhe baballarët tanë që presin një telefonat nga fëmijët, nga niprit, nga mbesat, ti marrë në telefon nga jashtë se u qanë syri për ata. Le të flasim për Shqipërinë ku shkollat anë mban vendin po mbyllen, ku fshatrat nuk ekzistojnë më. Ushtogja po mbyllet, ky është realiteti jonë. Realiteti një Shqipërie që dita ditës po zbrazet. Dhe nga kush po zvendësohet? Po zvendësohet nga të ardhur, nga Azia, nga çdo vend tjetër i botës. Dhe ne shumë shpejt do jemi merkiptar në vendin tonë. Por qeveria na thotë që jemi mirë, që këtu është fush me lule, që turizmi është rritur, që 4 miliard euro po vërshojnë andej, një aty po vërshojnë në Durrës, një 10 në vend tjetër. Ku janë këto lek? Ku janë? Ne, baba i merr 8.000 lek pension, si do t'ja dalin? Si do t'ja dalin të rinj?